parti shkrir në veshje, forma e prerje të veçanta që nuk ta jep një ndjesin si të tjera kreacione. Me dizajnin e modës, kom fillu me u marë që 5 vite, në momenti kur kom startu, edhe pse gjithmonë e kom dashë qysh ma herë, qysh kur e më kom fmi, kom jo marë me këtë punë kushtet shpis qysh kom mujtë, por taman profesionalisht kom fillu që 5 vite me u marë. Po thuaj se çdo artist ka formën unike të tij të punës, me të cilën njihet e pëlqehet. Edhe Zana Magjuni ka një të tillë. Atë që e bën ende më madhështore është reciklimi me të cilin punon Zana. Veshjet e mia mundona gjithse cilën herë me i punu në mënyrë më të veçantë. Edhe gjithmonë mundohem me pas çdo veshje me pas një temë caktuar, me pas një domethënie. Zakonisht, materialet edhe i printoj, mandej realizohen ato veshje, ose ndodhë që ka qenë ai material ma herët, qofë në formën e perdeve, apo ndo një mbulese tavolinës, se edhe punën e riciklimit e kom bagi për zemër, edhe mirëna shumë edhe me riciklimin. Edhe dualin se ndë interesant edhe të veçanta, por edhe mbrojmë ambientin. Kreatorit gjithmonë dallon prej një tjetri, pasi që kanë stil të ndryshëm. E Zana për këto veshje ka një preferencë se kujt do t'i përshtateshin. Për veshjet e mia, besoj që kishme qenë Dafina Zeqiri, se është shumë e veçantë në mënyrën e paraqitjeve të saj, edhe besoj që veshjet e mia i kishin shku shumë, edhe se jo, shumë kisha pas qef me veshja ta. Farmerka, bluza, fustana e shumë çka tjetër të kohës së mëhershme janë ato që tani po bëjnë trend në vete. Edhe pse sot në kohët e sodit bagi është kthy moda e mëhershme, siç janë pantollat më të thella, setrat oversize që kanë ekzistuar edhe më herët. Edhe besoj që ky trend veç duhet me vazhdu edhe mos me pas veç një periud kohore, edhe mandej me u zhdu prap me u rikthy, menoj që këto duhet me mbet gjithmonë në trendin e modës, nuk duhet me u hekat normal, me ko modifikohen, kretë po me ndajt në atë siluet, si kurse që shka qenë ma herë. Pasi dimri po shkon, koha është për koleksion të ri, për pranverën e verën, e Zana është përgatitur goxha mirë. Për momentin jam të i realizu disa kurseta, kom e realizu një koleksion për pranverë që kam e përmbajt shumë ngjyra, kanë me qenë materiale print, me lule, apo me vija, apo me ngjyra të ndryshme, nuk kanë me qenë një ngjyrshe. Më thonë, koleksioni i ri i pranverës kam e pas ngjyra me idin që mi shtu pranverës hala ma shumë ngjyra se sa që veta jo i ka. Një kombinim i mirë po sjell trend gjithmonë e për vitin 2023, se çka do jetë në trend na tregon Zana. Sipas mendimit tim, qysh është veçtu zhvillu trendi deri me tash, besoj që ngjyrat kanë me qenë më të dukshme në këtë vit, edhe bashkë mirë, se pse jo, sa ma shumë ngjyra, aq ma mirë. Që do duhet... Okej, veç ndoshta të shpresoj që të modelet me qenë mos me ardhë silueta të ngushtu, po me mbetë kështu që është pak ma oversize, sepse mendoj që ma bukur edhe ma trend është, e sidomos për moshën ma tre. Vullnet, pun e plot dashuri që ajo ka për dizajnin, bëjnë që Zana të mos ndalet asnjëherë.